Duar së foluri për median, avokati Genc Gjokutaj ka një ndryshim të masës për Ria Marber Maltezi, është arrest në shtëpi, por do të lidhem me Klodiana Lalëm për të na dhënë edhe një herë më qartësisht detajet dhe për të bërë një përmbledhje të asaj çka ndodhi dhe çka tha avokati Gjokutaj. Po Klodi, linja për ty. Përshëndetje sërish Nisida, gjykata apelit posaçëm kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar vendosi të lërë në fuqi masën e sigurisë detyrim për paraqitje dhe ndalim për të dalë jashtë vendi për ish-kryeministrin e vendit zotin Sali Berisha, i cili pohetohet për veprën penale të korrupsionit, pasi sipas prokurorisë posaçme ka favorizuar dhëndrin e tij Marber Maltezi në privatizimin e ish-klubit sportiv Partizani. Sipas avokatit, gjykata apelit pati kurajon për të dëgjuar, por nuk pati kurajon për të vendosur një mas të ndryshme sigurie zoti Gjokutaj, nuk i dha shpjegim pyetjes apo përgjigje pyetjes nëse zoti Berisha do ta zbatojë vendimin e gjykatës për të paraqitur të hënën e parë dhe të tretë të muajit sipas urdhërimit të saj, sepse deri në këtë momente ish-kryeministri ka refuzuar të paraqitet përpara oficerëve të Byrosë Kombëtare të Hetimit, duke pretenduar se vendimi është antikushtetues përderisa SPA ka shmangur rrugën e kuvendit. Ndërkohë që për zotin Berisha nuk ka patur asnjë ndryshim, për dhëndrin e tij Marber Maltezi, gjykata e apelit ka vendosur të zbusë masën e sigurisë nga ajo e arrestit në tretësi masë, Klodi, sepse praktikisht duhet si një lirim, apo jo, edhe pse është masa arrest në shtëpi. Atër ende nuk jam në gjendje të jap një shpjegim se ku është bazuar gjykata për të zbutur masën e sigurisë për Ria Marber Maltezi, ndaj cilit rëndojnë ndryshimet për veprën penale të korrupsionit dhe pastrimit të parave, sepse sikurse ju e dëgjuat zotin Gjokutaj, gjykata ka shpallur vetëm dispozitivin e vendimit, por nuk ka dhënë argumenta se pse e ka zbutur këtë masë sigurie, por duke ju referuar seancës maraton që u zhvillua ditën e djeshme, që nisi në orën 9 të mëngjesit dhe përfundoi pas orës 16, për kishte të paktën vetëm avokatja e zotit Maltezi, zonja Antoneta Sevdari, 75 faqe argumenta të mbrojtjes, ku ajo pretendonte jo vetëm që nuk ka veprë penale të kryer nga zoti Maltezi, por nga ana tjetër shqyrtonte të gjitha kushtet dhe kriteret sipas të cilave dhe sipas saj zoti Maltezi nuk mund të ndikojë në hetimin e kësaj çështje, nuk mund të prish provat dhe nuk ekziston asnjë rrezik që të largohet jashtë vendit. Po ashtu edhe zoti Maltezi në një për afro 1 orë 30 minuta ishte vetë ai që foli përpara gjykatës duke paraqitur të gjitha argumentat e tij dhe duke deklaruar se masa e arrestit me burg ishte një masë drastike, duke kërkuar zbutjen e saj. Sigurisht që zoti Maltezi ka pretenduar heqjen fare të masës së sigurisë, por gjykata apelit e ka zbutur ndjeshëm këtë masë nga arresti me burg në atë të arrestit në shtëpi. Sikurse ju e dëgjuat zotin Gjokutaj, ai deklaroi se do t'i drejtohen gjykatës së lartë, por të njëjtën do të kemi një tjetër zhvillim, po gjykata e apelit pritet të marrë në shqyrtim një tjetër kërkesë të bërë nga zoti Berisha dhe Ia Marber Maltezi për shuarjen e masës së sigurisë, duke konsideruar si antikushtetuese, ndërkohë që biznesmeni Fatmir Bektashi është i vetmi nga tre të dyshuarit i cili nuk e ka ankimuar masën dhe vendimin e gjykatës. Ai është paraqitur sipas urdhërimit të saj, edhe pse duhet theksuar, ai është në masën e detyrimit për paraqitje dhe ndalim për të dalë jashtë vendit për veprat penale, pra dyshimet për veprat penale për korrupsion dhe pastrim të parave. Ndërkohë që situata kjo është, mbetet tashmë për të parë çfarë qëndrimi do të mbajë të njëjtën gjykata e apelit të posaçëm, po ashtu hapi radhës që do të bëjnë avokatët e zotit Berisha dhe të zotit Maltezi për dërgimin e rekursit në gjykatën e lartë. Faleminderit Klodi për informacion. Faleminderit juve.